Jemi në komunikim të vazhdueshëm me njësinë rajonale, gjithashtu në Gostivar, me infektologët dhe me epidemiologët në këtë rajon, të cilët gjithashtu veprojnë në bas të protokollit dhe respektojnë algoritmin i cili u është dhënë. Sipas informacioneve të fundita, kemi që 129 persona janë në mbikëqyrje, gjithashtu 25 prej tyre u ka mbaru periudha e izolimit dhe të njëjtit janë pa simptoma, ndërsa nga ana tjetër kemi edhe 30 persona të cilët janë në izolim shtëpiak dhe të 14 prej tyre ka mbaru periudha e vetizolimit dhe i të njëjtët janë pa simptome. Janë bërë në këtë rajon 15 testime, një është pozitiv, ndërsa të 8 personat të tjerë akoma po presim rezultat dhe janë në përpunime sipër. Do të kemi informacion në momentin që do të kemi edhe rezultate.